Në takimin e parë gjithë përfshirës në mes përfasuesve të Uginës së Preshevës dhe ministrit të jashtëm Ditmit Bushati, janë trajtuar problematikat e përditshme me të cilat përballen shqiptarët e Uginës së Preshevës, por edhe me zhvillimet e fundit politike. Diskutimet ishin përqendruar në nevojën për maksimizimin e përfaqësimit institucional të shqiptarëve, përfshirjen më të plotë në jetën ekonomike dhe sociale, si kundër pasqyrimin më realist të situatës në Uginën e Preshevës pranë institucioneve ndërkombëtare. Sipas kryetarit Dr. Agmi Mustafa, gjatë këtij takimi është kërkuar një qasje më e madhe e qeverisë shqiptare, ashtu siç po bën Serbia për shtetësit e vet në Shqipëri, Kosovë e Kroaci. Serioziteti i interesimit do të vrejet në të armën, sepse ka shumë pak kohë që kjo qeveri ka ardhur në pushtet në Republikën e Shqipërisë. Te i vëmë një dieni ministrin se dokumentet përbashkëta gjithë politikës shqiptare në Luginë Preshevës janë duke fillu nga referendumi 1-2 marsit vitit 92. Lufta ushtrisë lirimtare për Preshevë Bojanos Medvej është gjithashtu një verdikt i popullit vitin 2000-2001, ndërkohë platforma politike miratuar nga këshilltarët shqiptarë të komunave Preshevë Bojanos e Medvej 14 janar vitit 2006, një dokument shumë i rëndësishëm, shumë domethënës dhe i përpunuar mirë. Megjithëse vitin e kaluar në shkurt që kishim një dokument për masat urgjente për zgjidhjen e problemit të shqiptarëve në Luginë Preshevës, duke përfshirë aty 7 pikëshin. Ndërkatë, sipas deputetit Rizalimi, gjatë këtij takimi është kërkuar një bashkëveprim unik për sfidat që ja presin Luginën, e sidomos në bisedimet me qeverinë serbe të ndërmjetësuara nga OSBE. Po ashtu te me këtij takimi kanë qenë zgjedhjet parlamentare dhe për këshillat nacionale. Ishte kërkesën e ministrit Bushati pikrisht e tankon si domosdoshmëri që megjithatë përqen kjo luftë politike që ne po e zhvillojmë me sukses. Në radh parë duhet të arrit një unitet më i madh, një unitet. Gjatë këtij takimi kryetari i Preshevës i ka dërguar edhe të dhënat për transferin e mjeteve të ndara nga takimi i Prizrenit. Ministri Bushati gjithashtu i informoi pjesëmarrësit mbi mbledhjen e përbashkët të qeverisë së Shqipërisë dhe të Kosovës më 11 janar në Prizren, si dhe mbi rëndësinë e marrëveshjes së arritur për fshirë këtu financimin për maternitetin e Preshevës dhe krimin e fondit zhvillimor. Në mbyllje të takimit bashkëbiseduesit kanë ndarë qëndrime të njëjta, lidhur me nevojën e intensifikimit të kontakteve të armën dhe për konkretizimin e hapave që synojnë jetësimin e angazhimeve të marra.